Sokol Bushkula i vendosi të merrte pjesë në protestën e opozitës më 7 tetor, por veprimi do t'i kushtoi vendosje në qeli deri në përfundim të hetimeve. Ndaj tij ishte marrë masa arrestit në shtëpi për një tjetër tubim të demokratëve, atë të 28 majit, por ftesa për të reaguar ndaj opozitës nuk e ka mbajtur në banesë. Me akuzën për goditje për shkak të detyrës dhe shkatërim prone, ai u ndalua më 8 tetor, por këtë të premte, Gjykata e Tiranës refuzoi një mas të lehtë sigurie, duke e kyçur në qeli. Kjo pasi prokuroria akuzoi për thyerjen e masës së arrestit të shtëpisë. Një ditë më parë, trupa u tregua më tolerante ndaj dy protestuesve të tjerë, duke izoluar në banesë, ndërsa në kërkim janë edhe rreth 7 protestues të tjerë. Në procedim për bombat Molotov dhe për protestën, janë edhe 3 drejtues të tjerë të opozitës, Gazmend Bardhi, Lamur Noka dhe Ervin Minaroli. Në protestën e 7 tetorit me Molotov, u godit Kryeministria, Partia Socialiste, Bashkia Tiranë dhe ajo e Rendit.